këtu kemi paraqitur strukturën e atomit të natriumit, i cili në nivelin K ka 2 elektrone, në nivelin L ka 8 elektrone dhe në nivelin M ka 1 elektron. Ndërsa këtu kemi paraqitur strukturën e atomit të klorit, i cili në nivelin K ka 2 elektrone, në nivelin L ka 8 elektrone dhe në nivelin M ka 7 elektrone. Tani po paraqesim konfiguracionin elektronik të atomit të natriumit, i cili është 1s2, 2s2, 2p6, pra në nivelin L janë 8 elektrone dhe 3s1. Dhe konfiguracioni elektronik për klorin 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Natriumi është element elektropozitiv, që do të thotë se liron elektrone, ndërsa klori është element më elektronegativ dhe pranon elektrone, pra me një fjalë do t'ja merr elektronin e liruar natriumit dhe do të formohen dy grimce me ngarkesa të kundërta, do të formohet joni natriumit dhe joni i klorit. Pra, tani natriumi liron elektronin dhe shndrohet në A+ dhe klori, duke pranuar elektronin, shndrohet në CL- dhe në mes këtyre dy joneve me ngarkesa të kundërta paraqitet një tërheqje elektrostatike që ne i themi lidhje jonike. Në këtë enën këtu kemi mbushur me klor dhe pastaj do të vendosim një copë të natriumit metalik dhe do të hedhim disa pika ujë për ta iniciuar reaksionin dhe do të shohim se klori do të bashkëveprojë vrollshëm me natriumin, me çrast do të përftohet kloruri i natriumit. Fillimisht pra do të paraqitet një flakë dhe një mjegull e bardhë. Ky është reaksioni i përfitimit të kripës së gjellës nga bashkëveprimi i natriumit dhe klorit.